Kjo është shkolla fillore e mesme e Olët, Rilindja në Dritan Ish Dobroshevc të Drenasit, dhe veçanta e saj është se ngjitur ka shkollën e vjetër ndër të parat në Drenic, e cila kishte filluar të ndërtohet më 1923, ndërsa zyrtarisht nxënësit e rregullt ishin pranuar më 1926, duke vazhduar procesin mësimor deri në luftën e dytë botërore, kur edhe ishte ndërprer mësimi për shkak se ishin vendosur karabinierët italian. Pas lirimit, kjo shkollë ishte quajtur Shkolla Fillore Shqipe 4 vjeçare, ndërsa më 1945 i është vënë emri Rilindja në emër të gazetës Rilindja. Se arsimimi kishte rëndësi dhe prioritet për shqiptarët, në këtë shkollë atëherë 4 vjeçare, më 1950-51, filloi edhe shkollimi edhe i vajzave nga fshatrat e Drenicës, ndërsa më 1963, kjo shkollë merr primatin për t'u bërë 8 vjeçare, për shkak se ishte rritur edhe më shumë numri i nxënësve. Kjo shkollë, si që thamë, është hapë në vitin 1926, fillimi i saj ka filluar që në 1923, pas luftës dytë botërore, ka qenë bazë e karabinierëve italian, për disa vite nuk ka funksionu, mirë po tani pas luftës dytë botërore ka filluar, do të thonë, funksionimi i saj. Veç e periudhë ka qenë që shkolla është përdorur si bazë e karabinierëve italian. Kjo është një nga klasët në të cilën, posa hyn në të, shihen gjurmë të së kaluarës së shumë dekadave më parë, kur nxënësit, edhe pse të pakt në numër, kishin ndjekur mësim. Janë edhe 2 klasë të tjera dhe biblioteka e shkollës që janë renovuar pak vite më parë, por që ruajnë ende strukturën e vjetër. Tash jemi kryesisht edhe kjo është pjesa e vjetër e shkollës, gjendemi në klasën ku është mësuar qysh në vitet e 1926, është quajtur klasa 1A, ndërsa tani është shndruar në klasën Kabineti i Shkencave të Natyrës, me investimin e Drejtorisë Komunale të Arsimit, duke rregulluar ambientin e brendshme, infrastrukturën shkollore, edhe inventarin. Kjo klasë është shndruar në Kabinet të Shkencave. Por gjithmonë është rrit kjo struktura e jashtme, duke mos i ndërrohet drejtarët se kanë vit që kanë qenë asaj kohë. Tani jemi këtu në klasën 1B e atëhershme, që dikur është përdorur si klasë mësimi, tani është shndruar në Kabinet Shkencave të Informatikës. Pas renovimit që është vështirë. Edhe kësa ne është rrit struktura e jashtme drejtarët, mirë po dyshemeja dhe pjesa e lartë është ndërrohet, vendos këse panella tam strëmbët edhe dyshemeja është bëj zelimi poshtë. Ky objekt tashmë i konservuar e renovuar nga komuna ende ruan vlerat historike dhe edukative të këtij regioni. Në 2010 është bërë një renovim i jashtëm nga Kuvendi Komunal, është ndërruar pullazi, është rregulluar pjesa e jashtme të, edhe ndër vitet tani është bërë dhe rregullimi i pjesës tjetër, ndërsa në këtë pjesën ku jemi këtu, ku është muze, është rrit me fanatizëm edhe kjo pjesa e dyshemes në formë drurit, që ndoshta dikur kur ka pas edhe me numër nxënësve është përdorur si klasë, na jep me kuptu edhe këto pamjet në përmuri që i kanë punu nxënësat, kanë mbetë qysh atëherë kur ka qenë numri më i madh i nxënësve që është shfrytzuar si klasë. Me restaurimin nga Kuvendi Komunal, ndërrimi drejtarëve, tyrëve, janë ndërruar edhe drejtarët, mirë po është rrit struktura, siç ka qenë asaj kohe, janë ndërruar në gjithë vendos të reja, po janë rrit struktura e drunit ashtu siç ka qenë në të kaluarën. Ndërsa disa një prej dyrëve të asaj kohe i kemi rrit, edhe kemi vendosur qytet të purt atje për me konë si dëshmi ati përpunimi që është në ato vitet e para të fillimit të shkollës. Avdyli tregon se në këtë shkollë mësues ka qenë edhe heroi i kombit Fazli Grajçevci, ndërsa nxënës ishte edhe heroi Fehmilla Drovci dhe doktor Lec Gradica dhe veprimtar e patriot të tjerë të Drenicës. Ka qenë mesin e disa fshatrave për rreth, edhe ka qenë qerdhe e njerëzve që kanë ndoshta të dhejun dhe kanë punuar në kuën e ilegalitetit. Këtu kanë dalë shumë adhetarë dhe shumë njerëz që sot janë në mesin e tyre dhe dëshmorë të kombit. Kjo shkollë kishte edhe një pjesë për banim për mësuesit që nuk ishin të Drenicës.
Kanë qenë mësues të parë që kanë qenë të gjithë shkollë, kanë qenë edhe banues shkollës. Një pjesë e shkollës është përdorur edhe si banim i mësuesve sepse kanë udhëtuar nga vitet e largëta, siç është mësuesi i parë nga Peja që ka ardhur këtë, Begëll e Pejës ka qenë, edhe ata kanë jetuar këtë, kanë banu me familje, në mënyrë që për me organizu mësim. Mësimi në fillet e para mësimi është organizu me klasat e kombinume, ka qenë shkollë 4 vjeçare, mandej me shtimin e numrit nxënësve ndër vite është paraqitet nevoja edhe për rritjen e anekseve dhe objekteve tjera, që siç është në vitet e 60 është shtu një aneks me 4 klasa, mandej edhe në vitin e 8 është edhe pjesa e fundit që është shtu. Mirë po kjo shkollë gjithherë ka pas kuadra, kjo shkollë kanë dalë doktor shkenca, kanë dalë mësimdhënës, kanë dalë inxhinierë e profile ndryshme. Drejtori Avdyli tregon se edhe pamja e jashtme është po e njëjta pavarësisht se janë bërë disa renovime në mënyrë që të ruhet vlera dhe rëndësia e saj historike. Tani jemi në pjesën e jashtme të objektit shkollor, e cila dhe pas renovimit është rujt struktura e jashtme dhe dizajni, në të cilën këtë pjesë ka qenë edhe hyrja kryesore e fëmijëve, këtu ka qenë ajo pjesa ku janë rreshtu për me hinë në mësim, edhe ndërsa kjo hyrja tjetër këtu ka qenë banim për mësuesit e asaj kohe. Deri në ndërtimin e shkollave të tjera në këtë rajon, ky institucion arsimor ishte vatër i dijes për nxënësit e 13 fshatrave, ndërsa në vitet e 90, kur regjimi serb kishte ndaluar mësimin, nxënësit e shkollës së mesme të Drenasit kishin ndjekur mësim po në këtë shkollë.